Barometri sondon ose nëse thua është anketon ata që janë 18 vjeç e lart, ndërkohë që një pjesë e audiencës e cila është konsumatore e rënd e internetit është 18 vjeç. Pjesa nga 14 do të thojë unë deri në 18 vjeç që është një fasho goxha e madhe e audiencës e cila nuk përfshihet në këtë sepse nuk janë pyetur ata, për shkak se pyeten mbi 18 vjeç, të cilët kanë një ritëm të frikshëm të përdorimit të internetit. Pra ne shikojmë tek adoleshentët që kjo minutazhi apo orët që shpenzojnë internet në rrjetet sociale janë duhet të jenë mbi 4 orë ose 5 orë. Unë nuk kam statistika për këtë, por kam përshtypjen se duhet të jetë shumë më e lartë. Kështu që kemi parasysh që 18 vjeçarët janë sot ose maturant ose student, pra kanë një lloj formimi pak më të madh për mënyrën se si duhet të ndërveprohen me rrjetin, por problemi është tek adoleshentët. Po Tomi? Unë them që vazhdon edhe më çështja është që ashtu si po vjen teknologjia sot të rinj duke u përfshirë me teknologjinë, edhe punën e kanë në teknologji, shumica prej tyre që mund të jenë social media, që punojnë social media ose punojnë developer ose punojnë digital marketing manager etj. Dhe kanë ata punë që duke qenë që janë gjatë gjithë kohës në para kompjuterit, mos flas për një trend të ri që është gaming people, që janë që është trending i 10 viteve të ardhshme, që janë të rinj që mos them që un kam dëgjuar raste me miq të afërt, familjarët e tyre, fëmijët e tyre, dhe më kanë thënë që djali im mund të ka edhe 3 muaj pa dalë nga shtëpia. Domethënë, kryen një rutinë që është mund të shkojnë në shkollë dhe fle edhe gjatë verës, flinte ditën dhe ishte një gamer natën për mbi 14 orë, edhe 16 orë. Kështu që ka shifra të frikshme për teknologjinë, duke qenë që ne nëpërmjet teknologjisë mund bëjmë çfarë do të gjëje edhe pa dalë nga shtëpia, mund të na vitë çfarë do të gjëje në shtëpi, kështu që është për të dhe një nga sfidat më të mëdha të psikologëve të vjetit të ardhshëm.